Çdo ditë, po nuk di italisht, mos kalo fare nga tregu çam se s'ke për të marrë dot punë. Përpara se të tregoj 2 sekonda se ç'a ndodhi aty, duhet të tregoj që shkova për të bler këtë. Është një stativ, shumë i bukur, shumë praktik, kushtoi 25000 lekë. Ajo që doja t'ju thoja sot është se kalova te tregu çam për të bler këtë stativin dhe një çam që të fusim këto veglat e punës. Dhe më është dashur të pres në radhë se përpara me kishte italian pa fund. Kuptoni ju ç'a bëhet? Vi nga Italia për të bler te tregu çam e ç'a blen? Imitime të dorës 2, 3, nuk e di, me çmime 20 euro, 30 euro. Dhe ç'a është më e bukur që thoshte ule se e ke shtrenjtë, thoshte aty shkretit. Dihet që tregu çam është i stërmbushur me portofola, syze dhe marka luksi dhe kanë çmime që të bëjë të ndihesh sikur ke bërë një super pazar. A e kuptoni se ç'a bëhet më? Vendi lider që prodhon mod për të gjithë botën vjen dhe blen imitimet e tregu jon i vogël, por jeta kështu është. Dikur shkonin ne me trajsen krah për një jetë më të mirë. Sot vin ato për të bler trajset e ne. Kaq është video për sot, shihemi prapë nesër.